Teksa në përballje me gjykatën, të arrestuarit si anëtarë të grupit të Bajri kanë marrë fitoren e parë në proceset penale, operacioni Forca e Ligjit I kërkoi këtë të martë të justifikojnë pasurinë e tyre. Formulari ka shkuar të konsideruarit si kreu I grupit Enver Bajri dhe një tjetër antari, Emrah Plaku, të cilët kanë 48 orë kohë t'i kthejnë përgjigje e pyetjeve të OFL-s mbi lishmërinë e pasurisë së tyre. Enver Bajri u arrestua në tetor të 2018-s në Spanjë pas një urdhër arresti të lëshuar nga gjykata për krime të rënda, si person në hetim për gjobvënje dhe grup kriminal. Bajri konsiderohej nga prokuroria si drejtuesi këtij grupi, megjithse muaj më vonë Akuza për grup kriminal për antarët e arrestuar u rrëzua dhe çështja tashmë është në gjykatën e Shkodrës. Enver Bajri është dënuar nga një gjykatë italiane për shfrytëzim prostitucioni me 9 vite burg. Ndërkohë, formularin e pasurisë e ka marrë edhe Emrah Plaku, I cili u hetua gjithashtu për gjobvënje dhe pjesëmarrje në grup kriminal, por gjykata e posaçme ka rrëzuar akuzën e grupit kriminal për të dhe çështja është në Shkodër. Plaku ndodhet në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Kujtojmë se në vjesht të 2018-ës, policia e shtetit zhvilloi një operacion të quajtur OAS duke vënë pranga 11 persona, të konsideruar si pjesë e grupit Bajri. Operacioni erdhi pas një seri vrasjesh në Shkodër, ndërsa policia e quajti sukses, duke u shprehur se ishte shkatëruar aktiviteti kriminal I një grupi të rrezikshëm. Pavarësisht kësaj, në gjykatë këta persona kanë arritur të zbusin masat e sigurisë e të rrëzojnë akuzën e grupit kriminal.